Sinan Vlasaliu. Një ndër artistët me karrierën më të gjatë dhe bagazhin më të pasur artistik ndër shqiptarë, por që më së pako e shihni në paraqitje televizive. Jam disa kohë nga kanë ismu bërë si kur fshisa të kjerë. Sinani vjen në Sesuan në një intervist ekskluzive për të treguar shumë çka nga filimi e deri në ditët e sotme të karrierës së tij. Kush është konkurenti më i fort i Sinanit? Unë e kom pak ma fështirë pra për tëmë se konkurent. Qka thot Sinani për hitet? Shki drejt me vonë tjerë. Kitë thojnë ata atje. Artisti fletë edhe për sportin. Jam në bordin e redakcionorëve. Në ndishtëni, të ejtë nga ora 21:05. A dënë me janë një sidabi me politikë?